Komisari për zgjerim dhe politikë qinësore evropiane Johannes Hahn nesër do të vinë në Maqedoni me rastin e fillimit të procesit të screeningut në vend për fillimin e negociatave për antarësim në Unionin Evropian. Sipas agjendës, Hahn në mëngjes do takohet me kryeministrin Zoran Zaev dhe më pas edhe me kryetarin e parlamentit Talat Xhaferi dhe me liderin e partisë opozitare VMRO-DPMN Christian Mickowski. Eurokomisari Hahn do të ketë fjalim para antarëve të Këshillit Kombëtar për Eurointegrim në kuvend. Javën e kaluar ha në konferencë për shtyp në Bruxelles i paralajmëroi vizitat në Maqedoni dhe në Shqipëri dhe fillimin e procesit të screeningut në këto dy vende. Eurokomisari pas përfundimit të takimeve në Shkup, nesër pas dite do të udhtojë për në Tiranë. Kryeministri Zoran Zaev të premte në takime përfaqësuesit të organizatave civile, deklaroi se me ardhjen e Hanit në Shkup fillon procesi screeningut. Qëllimi është që në sesion qeveritar të hapin proceset dhe kjo do të thotë se sa më parë duhet ta përgatisim shtetin edhe me kornizë negociuese, edhe me ekipet negociuese për procesin për të cilin është shumë e rëndësishme sa kohë do të humbasim, tha Zaev. Shtoi se nga 33 kapitujt për Maqedoninë do duhet të ketë edhe 33 grupe të punës, në të cilën do duhet të përfshihen përfaqësuesit edhe nga institucionet edhe nga sektori civil. Lidhur me referendumin, edhe një herë shprehu bindje se ai do të jetë suksesshëm dhe se këtë javë do të saktësohen çështjet rreth asaj, se kur do të jetë referendumi, nëse ai do të jetë obligues ose konsultativ dhe si do të formulohet çështja e referendumit. Paralajmëroi se do të kërkojë që opozita dhe të gjithë faktorët politik të pastrojnë pozitat e tyre në pjesën e referendumit.